Opărim, Oldo. Hai, da. Papușoane, pacă, Oldo, se... Imi de ul. Papușoane, me pușoane, tapim edhe de ui, se... Oldo, ai përnim e më lotë shumë, a? E po, hajt. A, t'vija po vje këtu? Që... Ta vi... E la, mere. Na ka zonë e zezdi ta. Qka me dojnë kjo punë, bëllo? O, o, shka ka me dojnë kjo punë. Po shka po do me dojnë, pa shkuronin. Ajte po se i ketë që e ka marrë, ketë këtë tokë ndorë. Po ta konë, raktar kina me kona. Kur e meri i ketë që i tanë këtë pasunin, tanë këtë tokë, vallaj, qështu kena me quna atibe. Kur ma mirë se mi me kona. Kresë kanë thonë gjithmonë. Kur t'u dhesh i keqi, popullin e ha dreqi. O, që ashtu është bel, bambe, po. Quti graho më vla punës edhe pak se... Po punoj me edhe pak, vla. Jo që t'u t'na pitina, po ku shë duran atë far dreqi. Quti graho më vla. Vla, mirek. Hajde, hajde, lirë. Jeta i shkon për mu t'ive, pasonim bal, to kam bal sa dush. He, ta jep zoti, pa budalës nuk i jep, i jep të meqmit. Rasimoga, si je? Unë që. A mund që? Unë që, bret. Mirë, po sot shka banë, ta për mu t'hiqa, jo. Edhe mës më opni vaktin, ta lidhje. Se s'kam ko me u vakt me juve. Rasimoga, po kina punube i pove të erdhe na pove që nga t'u punu. Krejt rëktarte mi, si janë t'u punu si duhet. Po kumi që e brezoti një okë budal. Pse dhe Rasimoga budal nga t'u punu e t'u akate, t'u munu e bol ma toni nga t'u punu mu. Po edhe për një pun tjetër, Rasimoga. He? Edhe me t'ilim një 6 lira. Më më gojt që ta është kaldzoj. Se për fmit më duhet një mërë dishka se vallohi bol pun gushti ka. Që hetë për shko, hetë shko, mësë më ljot për zonë. Ani Rasimoga, ani. Me pumbe t'i lojë, Rasimoga. Hajde, bre, hac. Pismilet i poshtë. Edhe e paguj. Edhe s'kam lira për fëmi përva. Va. S'pa një përnu heq? Qëqë, anë edhe ujë pëpi? O, Rasimoga, zoti ja cakton gjithë kujt në fakën edhe rasku në vetë. A more vesh? Gjema, për jam konun e në moshën e ju, as buks kam hongër, as ujë s'kom pi, edhe kom fitue. Përsa kini metë ju rëktar? Ua, Rasimoga, si t'kishtë e thonë zoti që ashtonë? Aja jep në fakën gjithë se cilit, o, Rasimoga! Bodalë zoti si jep, që një jabreni t'u përnu e arës nuk pëdilnin qash.
e tona po lipni pare. E s'ka pare. Hajde, punoni unë e shkova, mos rini punën. Mos flini. Oh, hajde punone se sënë mime vesh me këtë njeri t'lik. E se nga ka ranu me fjoki. Kushe qoj, zoti këtë katunin me marki njeri, na besa dhe jena katuni vogël, edhe kretë katuni i rak ti hisenik. Mos mi t'kanë thonë. Zotit keqit po ja jepke, e t'mirin për shkelke. Po, valla, ja mire ki. Hajde ti. O, hajde bujem, hajde bujem, hajde. Kaft mirë, Valban, si je? Mirë për bujem, mirë. Mirë mir me thonë. Po që e mërzit, beshë qem, që po mërzit e qështu? Po, zotin, qaki. Po qështë më të mërzit të bujem, që që fukarallëk i kinarë. Me nëzim, ka fshavë të në bukës i në të nëzim. Po, valla, për fukarallëk, sa të dush, po. Qa me bombe, ta shtipet dina ku punojna. I kanë qëllu krejt të ukat rasimit, rasimoga i ka morë. Dhe nështë ta bëhet mire, pëse? Qëfar, mire më ka mu bu. E shë që është aty në matretu, rektor aty në bu. Edhe, ka fshot bukës aty në dhënë që duhet. U, po dhe, po të marvesh, po që me bon, po që me bon, qëta qaj ka qilu. Tokat janë tati gati, se këtë katunin tonë e ka moraj. Po dhe, që këtë tokat tati janë. Që me bon, ata shpë dhëtë me shku me punu taj, po nështë ta bre najhere, po thëmë, mësë po bëhet i mirë. Rasimi pri këthen kryja në esena, se valla i keqë. Valla be borim, bashkë të që shkujdi, gjëmë të menu, ty të ora thome isha Allah des. Isha Allah des. Këto bëhet mija, valla be së të më të rafija dhe ty. Ua nuk desa edhe një 100 vjetë nuk ka me deka i thi. Po neve në ka kap e zezdita me ta. Po në tash po shkri po iki se nesër herët dalim. Shere borim. Unë e ku me ndosë me lënë punë krejtë. Ja. S'po mund me punu. Ja, ti me lënë punë. Ama besë që s'po mund me punu. O, unë e të besoj krejtë që ti nuk po do sem po ki mu konë pa tjetër me neve. Ku po do me në lënë mujë? More fëmijët për buk janë të mdiko, burim. Ja li pa 6 lira, s'mila. S'ti dha. S'mila. I thash me punë, ti paguj, të hecë. Rasimoga me dhënë lira. Po ku ke po Valban po është zotim, pse po më nervozon pa lidhje? Ku ke po ti Rasimoga me dhon lira? Valban, Rasimoga shpirtin e kon liraj. Una krejt e dim që shpirtin e kon liraj. Po, i shala mërë do zotin, nështë ta bëmët mire për misohet kë njerës për ditash. Unë e komendohet me lën punën krejt. Ja, ti punën me lën kur, ja. Unë e nuk lëmë atë, qish me lën punën? Ku po në leneve, mu i liri, ku po mesmina, ha? Po, burim, po fukaradhek bëf midja të mdik për bukmo. Po të marrë vesh, po gajret, bin gajri hak edhe pak, nështë ta bëhet mirë. Nuk bëhet mirë, po zbëhet me mirë me këtë qenë. Na dim ku shorasim drejet që po, zotje bëftajrë. Unë po shkoj tash e ti mëse mërzit e mëse ishtin mërzia vetës. Anite? Honi, shko. Hajde shihëm në nesër atje, ajo të toka, edhe ti... Hajde për të mirë. Jo me mërzit vetën. Hajde, bashkë ditën e mirë se shkova. Do të tekmi të tokën. Hajde.